Emisioni Pressing sponsorizohet nga Vala. Mirëmbrëma. Kadri Veseli ka tentuar të qëndroj mes palve gjatë kësaj kohë të përplasjeve të mëdha mes aktereve politik të Kosovës, sidomos kur fjala ishte për ndarjen e Kosovës, por edhe për polemikat mes presidentit dhe kryeministrit të vendit. Dikush e ka konsideruar si taktizim të tij, e të tjerët mungesë guximi. Sidoqoftë, e vërteta është se gjatë kësaj kohe Kadri Veseli si kryetar i partisë më të madhe në qeveri ka folur më së paku. Sonte ai është me ne në presenc për të diskutuar për krejt këto tema: ushtrin, vendosjen e taksës, raportet me presidentin, kryeministrin, dialogun dhe mundësinë e ndarjes së Kosovës. Zoti Veseli, mirëmbrëma, mirë se ardhën në presenc. Mirëmbrëma, mirë se u gjitha. Sot, zoti Veseli, ishin dy lajme në fakt, njëri i mirë, tjetri i keq. I miri që u caktua në fund data se kur do të ndryshohet në fakt ligji për FSK-n, ligji që e bën ushtrinë e Kosovës. Edhe lajmi i keq ishte që zoti Han në fakt e tha troj sot që vizat nuk do t'ju hiqen kosovarëve. Cili ju boni më përshtypje në fakt. Lajmi i mirë është se Kosova po ecë për pare në rrugtimin e vetë, si shteti pavarës sovran, dhe nuk ka forcë si na ndalë për para, në ecjen tonë. Kemi vizion qartë, kemi qëllim qartë. Ajo është sovraniteti ynë, integriteti ynë, integrimi në bashkimin evropian, raportet e shkëqyra me shtetet e bashkuara të Amerikës, dhe pavarësisht pengesave cilat janë si sfida, për cilat qytetarët e vendit tonë janë më së vetëdijshëm, ne nuk do ndalemi, ne do të ecim për para. Lajmi mirë është se sot Kryesia Kuvendit të Republikës Kosovës ka përcaktuar datën e shumë pritur nga qytetarët e vendit tonë, që do të kemi transformimin e forcës sigurisë Kosovës në ushtri të Kosovës. Unë sante, në studijën e juaj vinë nga një vizit familjare cilën e kisha tek një nga familje që i ka dhe shumë Kosovës. Isha në obri, tek Haxhi Demaku, i cili i ka dhënë lirisë e Kosovës, djalin e vetë, i ka dhënë vajzën e vetë, i ka dhënë vllavën e vetë, i ka dhënë shumë familjarë tjerë, cili gjithë djemë të vetë i ka pasur në luftën ushtri shtimtarë të Kosovës, do të thotë ka qenë gjithë familja. 5 djemë i ka pasur, 5 djemë të i ka pasur në liri, në luftën për liri, njëri për tyre ka rënë altarin e lirisë heroik Kosovës. E përmendi këtë rast, si edhe shumë familje tjera cilat kanë dhënë shumë, për vetë faktin se popullin ka sakrifikuar shumë, ka dhënë shumë. Pra vendimi për ushtrinë është edhe emocional për ju, në fakt edhe për tjerë. Naturisht emocional për vetë faktin se tre dekada me herët, kur kemi filluar rrugtimin tonë të lirisë, kemi filluar pikrisht me themelimin e ushtrisë shtimtare të Kosovës, një forcë e cila ka qenë shlirimtare, e cila e ka ruajtur identitetin e kombit ton, e ka mbrojtur atë, ka luftuar për lirin e poplit ton, po njëtën kohë ka ruajtur edhe partneritetin, e ka ndërtuar në fakt partneritetin, do të thëja me bashkësin ndërkombëtare. Në fakt të duktë, zoti Veseli, gjatë gjithë procesit sa është folë për mundësin që Kosovat bëhet më ushtri, se po rezikohet pikrisht kjo partneritet. Pra, neve në kujtohet para disa kosh, para një vitit në fakt, me nismën e presidentit, pastaj ju dhe kryeministit që e përkrat, ishte një iniciativ e tilë për me themelu ushtrinë, në fakt një andru misionin FSK-s, por u sprapset, përshkakt pikrisht të presionit ndërkombëtarve. Qëfar ndryshoj ndërkohë dhe a keni në fakt në mbështetjen e ndërkombëtarve që me 14 ditorë, pas disa ditësh, pra FSK-ja të jetë ushtri e Kosovës? Do të kemi mbështetjen e Shtetet Bashkuarat Amerikës dhe partnerve tanë përëndimor. Vendimarja jonë do tjetë e koordinuar me këta partner. Ushtri e arshme e Kosovës, ushtri e paces, ushtri e partneritetit me NATO, ushtri e Kosovës do tjetë një nga ushtrit me profesionale në region. Do të punojmë fuqishëm që në të tjenë të integruar gjitha komunitetet, do të jenë përveç komunitetit shumit shqiptar janë të integruar plotësisht, edhe komunitetet tjera, ISF dhe komunitetet tjera, do të vazhdojmë partneritetin e fuqishëm e bashkësinë ndërkombëtare. Kjo rrugëtimi jonë, nuk kemi në qëllim asni provokimi, nuk kemi asni qëllim
nëzitjen do një konflikti, për kundra zi kemi qëllim shumë të pasër, i cili është kontribuzant për pace në region, i cili është mbrojtës, i cili është promovus i paces dhe i tolerancës dhe një të nkohë rujtë së sovraniteti tonë. Kemi edhe në shumë sakrifica, ashtë atë që e thashë, kjo nuk do të thotë që mund të ketë, asë që do të lejojmë që të kemi provokime nga asë një parë tjetër, një të nku, edhe ne si popull i qytetruar nuk kemi asë një loj tendencët që të kryojmë do një provokim për mes kësaj ushtrie. Çdo tendencë cilja vijen nga tjerët si çështje e provokimit është vetëm një nëzitje ma të i përredhunës pasiguris në region, e cila nuk do tjetë asë njerë rrugë promovuse e jona në Kosovës në regionin e Balkanit. Me ditë që ndodhin ndërko, Zoti Veseli, do më dhonë pej ati qëndrimit qarë që e kishë në shtetet e kuindit që ushtria duhet të bëhat me ndryshime kushtetuse, të ky moment, pra që Kosova për përgatitet me ndryshu ligjin për FSK-n, pra me shëndru FSK-n në një forcë të armatosur atë të Kosovës, për kunder këti qëndrimit, pra që po themi, që më herët ishin kategorikisht kunder, thanë që ushtria duhet me bëhat vetëm me ndryshime kushtetuse. Që ndodhin mes kohë? Po i përmendin disa zhvillime cilat janë reale, transformimi forcës sigurisë Kosovës, forcët armatosërat Kosovës, ka qenë iniciativë në qeverisën e Partisë Demokratike të Kosovës, kur kryeministër ishte presidenti aktual Hashim Thaçi. Në atë ko kemi pasur mundësin që ta kemi këtë ndryshim edhe për mes transformim edhe për mes ndryshimeve kushtetuse. Lidhja demokratike e Kosovës në atë ku kishte hezitimin e vetë, kishte të bënd të kërkesin e listës sërbe, vetëm edhe për një mandat i vazhdoj vendet e rezervuara. Edhe atëre kemi gjykuar se do të ishte mira atëherë ta krynim, për vetë faktin se tani më do të ishin arruar edhe vendet e rezervuara, që kemi pikrish momentin kur tani jemi duke transformuar forcën e sigurisë Kosovës, por tani me një formë tjetër, e cila pashtë nuk do t'ja hupë rëndësin e vetë. Shumë gjinoj për i hedhë një LDK-së këtë kohë në fundë. Ashtë një fakt, nuk po hudhëm gjinoj, po flasë për një rrugëtim institucional atë një iniciative për transformimin e forcës sigurisë Kosovës, forcët armatosërat Kosovës, e cila mund të ndote për mes ndryshime kushtetuse. Në rëndanat ku lista sërbe ka marrë një pozicion matë dikuar nga Beogradi zyrtar, tani ai transformim për mes ndryshime kushtetuse, po thuj se është i pamundshëm këto rrethana, ju e dini, përveç faktin se duhen 2/3, përveç shumicës kuvendit e Republikës Kosovës, duhen 2/3 e cilësuara, cilat janë komunitetit sërb dhe komunitetet tjera, do të thotë 14 vota të komunitetet jo shqiptar, cilat pa komunitetin sërb, me presionet aktualet të servis, është po thuj se pa mundshme të realizuat. Kjo nga ka vënë në alternativa tjera, cilat po ashtu 2 vite ma heret kemi filluar iniciative në transformimit për mes ligjit, ndryshimeve për mes ligjit. Partnerët ta në atë ku kanë kërkuar nga ne që të punojmë edhe me tutje me komunitetin sërb, dhe të bëjnë disa reforma edhe forcat e sigurisë Kosovës, në mjërën që të pregaditet momentumi për të bërë këtë transformim. Forcat e sigurisë Kosovës, si organizim shumë profesional ushtarak, kanë bërë punën të jashtëzakonshme me në krye Gjenerali Ramën. Do të thotë edhe në integrimin e sërbe në forcën e sigurisë Kosovës, po edhe në ato cilat kanë kërkuar partnerët tonë disa reformat mbrendshme cilat kërkuoshin. Tani është ai moment i pjekur, partnerët tonë, po flasë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe vendet përëndimore të NATO-s do të përkrajnë këtë transformim. Vetëm për Shtetet e Bashkuara, pra, a kemi vetëm Shtetet e Bashkuara për krase, tash, apo nënkuptoni që edhe Shtetet e Bashkimit Evropian jenë në fakt të pro formimit të ushtrisë Kosovës? Po flasëm për Shtetet e NATO-s. Shtetet e NATO-s një rol më qëndësore luan Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e luan Anglia, e luan Gjermania, këto vendet cilat janë në NATO, Franca cilat kanë një rol të rëndësishëm, pa marësi se Franca erun një partneritet, po me gjithate ka thënjen në NATO. Do të thotë, jemi në një momentum i cili është optimal edhe vendimarja e jonë, Kuvendi i Republikës Kosovës me datën 14 dhjetor, duke respektuar gjitha procedura, do tjetë vendimarja cila transformon forcën e sigurisë Kosovës, forcët armatosura, edhe për mes kësaj një hapëm një perspektiv të reni dimenzion zhvillimit të komponentës sonë sigurisë si kompë.
nga një vend i cili ka qenë konsumusi i paqes, ne fillojmë të luajmë rolin në kontribut dhënës, në misione edhe ndërkombëtare, në zhvillimin e kapaciteteve tona profesionale, cilat janë tërësisht paqësore, tërësisht promovuese, edhe Kosova e bën më të afërt, edhe më të afërt luftën globale kundër. Nuk ka asnjë dyshim që me 14 dhjetor do të miratohet këto ndryshime të ligjit për FSK-n dhe Kosova do të bëhet më ushtri. Do t'i miratojmë, besoj me unanimitetin më të madh që ka pasur ndonjë ligj kuvendit të Republikës së Kosovës. Okej, kalojmë te lajmi tjetër, pra siç e cicum i keq, shumë i keq, në fakt deklarata e komisionerit Han se Kosova nuk do të ketë liberalizim të vizave për Kosovën, të paktën ai përmendi vitin 2020. Zoti Veseli, a mendoni që duhet me dhonë përgjësi dikush për liderve vendor për këto, për këtë lajmë që tha Zoti Han? Është lajmë dëshprus për Bashkimin Evropian, ta keni parasysh. Për vet faktin se Bashkimi Evropian... Mas shumë dëshprë qytetarët e Kosovës. Për vet faktin se Bashkimi Evropian i ka vërë disa standarte, për mes sila e ka vlerësuar çdo vend rrugtimin e vet edhe për liberalizimin e vizave. Kjo ka të bëj edhe për Kosovën. Ne, më shumë se çdo vend tjetër në region, kemi plotësuar kushte, rreth 95, derisa vendet tjera janë rreth 60 kritere i kanë plotësuar. Ne kemi arritur të shkojmë edhe me tutje në reforma në sistemin e drejtësisë. Do të të reforma në cilat në vendet regionit po thuj se nuk janë fare, dhe në vendet bashkimit e Evropian, si janë antare, nuk kanë ndodhë reforma tila tjaqë dhe konshme. Kjo gjitha sukseset institucionet të Republikës Kosovës. Ne kemi arritur të përmbyllim edhe qështet hapëra, cilat bëndë brenda vendet bashkimit e Evropian nuk është arritur. Si që është qështet e kufive, demarkacionit, e ju e dinit gjithë, e sësa nga ka kushtuar ne si shoqëri politike, në fakt, në Kosovë. Kemi arritur, betëm që mos lëm pretekst për të mbajtër qytetare të antizoluar. Tani ka arë një moment se komisioneri sot e ka thërë këtë lajmë, po është da që ta thotë edhe lajmë në tjetër arqyëm, se faktin se o rritur skema e populizmit në brenda vendë e bashkimit evropian, faktin se kanë zgjidhje cilat lidhen me parlamentin evropian të paguen 1.7 milion qytetar të Republikës Kosovës. Ushtë di që do të kenë zgjidhje, për këto një zgjidhje të jashtëzakonshme mbrenda bashkimit evropian, zotë dhe se një zgjidhje të rregullta, të cilat edhe ju si lider të Kosovës, në fakt herë në fundit, kur keni qenë në këtë studio, zotë Veseli, ditën kur është miratu, ose natën kur është miratu demarkacioni me Malin e Zi, pa të premtu se fundi vitit do të na gjejë në fakt me këtë proces. Sot është, tash jemi në fund vitit, zotë Han vjen në Prishtinë dhe thotë 2020-ën mbase. Ne po plasëm për disa parametra cilat i ka përcaktuar vetë Bashkimi Evropian, cilat i nuk na u thënë vetëm mua, ose ne si klasë politike, po ju ka thënë gjithë qytetarëve të vendit tonë. Qështja liberalizimit viza, jo e mbani me në gjithë na u thënë, thuej se është qështje tërsisht teknike. Nuk ka kur që të bëj me vendimare politike. Tani po delë në fund këti viti, se qështja e paska qenë tërsisht politike. Kjo ka të bëj me gjithat për vetë reputacionin e bashkimit evropian, për ato kriterë standarte cilat i bën, për vetë faktin se ju ka liberalizim viza, ju ka dhenë vendet cilat kanë probleme, jo vetëm me kufi, po kanë probleme korupcion një cili është galopant, si që është Gjorgjia, si që është Ukrajina, si që është Moldavia, duke vazhduar edhe vendet Kosova, shumë lartë, shumë vendeve Balkanit për një mërë, edhe vendeve në bashkimin evropian, po flasë si standart, po gjithmonë po e flasë komparacionin me styre vende. Në këtë moment që kam betur që këtë populizm të shuhet duke imbajtër 1.7 milion banor të izoluar. Kjo, ona e kam thënë edhe me herët. Kjo më të i për sësa padrejtësi është një gabimi madhe i bashkimit të Evropian, në qasin cilin e ka, ju ndaj Kosovës, po tani më kjo do tjetë shembol i një kriteri cilin nuk e respektan vetë bashkimi Evropian. Për ajtë që a duha të apërqejtë si mesaj shësant e është, duke ndruar tërsish kursin e qëndrimit. Kuptim se ne nuk e kemi luksin, nuk do të ishte e mirë që të kryojmë frime cilë është anti-evropiane.
për faktin se ne identiteti jonë është evropian perëndimor. Ne nuk duhet të lirojmë në asnjë mënyrë që dikush ta përdor këtë në orientim tjetër. Jashtë bashkimit evropian. Ne po na konsiderojnë bashkimin evropian për shkak se është vendi i fundit që nuk ka liberalizim të vizave, është vendi që është në skeçti në procesin e integrimeve në bashkimin evropian. Fqinjet ton përfshi edhe Serbinë, e cila ka qenë ka bërë gjenocid këtu, është në hapa shumë afër antarësimit të bashkimit evropian, pra nuk po duket që është e njëjta gjë, ndoshta nuk besoj që mund ta bindim dikë sonte që ardhmja jonë është në bashkimin evropian, për vetë faktin që zoti Han po thotë as liberalizim të vizave nuk keni. Jo, ne duhet me çdo kusht i bindem edhe ata të cilët janë skeptik se ardhmja jonë në bashkimin evropian. Don, nuk don, dikush, ne do të arrim atje. Aje çfarë duhet të bëjmë edhe më shumë si institucione dhe si qytetarë, të kuptojmë sakrificën tonë, të kuptojmë se këto që ka pëndodhin tek ne nuk janë të rastishme. A mundem i tani të shkatrojmë gjitha këto që a kemi arritur, apo të ndalimi të ju tregojmë edhe atyre që mendojnë se mund të adëmtojnë Kosovën, se nuk do t'i arrim. A konsiderojnë se kemi faj ne për shkak se s'kemi, pra ne, ku përthejmë ne, nënkuptoj ju, lider të Kosovës, ministrat, kryeministri, kryeparlamentari, presidenti, që jemi në këtë situatë, pra që qytetarët e Kosovës nuk mundën me lëvizje lirshëm. A një situatë cila përkundër që ju keni premtuar në fakt. Tiem shumë korrekt. Ai çka është varr nga ne. Qoftë nga pozita, qoftë nga opozita, ne kemi kryer gjithë këto vite për vetë faktin se 10 vite është vetëmi vend në Evropë me aspirim në bashkimin evropian e cili përveç pjesës Turqisë, qoftë merret një pjesë evropiane e cila është e izoluar. Dhe Mezra Turqia është në Nuk do të futem në atë, po them jemi i vetmi vend me tëra kriteret e plotësuara. Jemi shumë larg disa vendeve të Ballkanit Perëndimor, mos flas për vende si Gjorgjia, Ukraina dhe Moldavia, cilët ekzojnë këtë drejtë. Sidoqoftë jetë, kjo është një çmim. Tani, a duhet zhgënjemi, a duhet të ndrojmë kursin dhe të reagojmë vrash ndaj Bashkimit Evropian? Unë nuk e besoj se është e mirë. Ne duhet t'ju thojmë qartë se gabimi është tek Bashkimi Evropian kuptimin e vlerave cilat i shpalos diversitetit në një bashkësi e cila përbash si Bashkimi Evropianit, cilat nuk po respektuan. Kriteret cilat i ka vendosur, cilat kanë qenë teknike dhe politike, Kosova i ka përmbushur. Letë na thojnë vetëm një moment se një pozicion i caktuar nuk o përmbushur nga institucionet e Republikës Kosovës dhe qytetare tonë. Kërkesat për refugjat janë më të voglat nga vendet e Balkanit përëndimor nga Kosova. Bësë ndoshta ju ka thonë zoti Han në takim? Qëndrimi im është jenë shumë sigur qytetarët e vendit tim, është shumë majeran takimet mrençme, jam të i për i rezervuar për publik për vetë faktin se nuk dëshiroj që njerës si kanë qëllime kunder interesit Kosovës të orientojnë një qytetar të Kosovës kunder përëndimit. Kjo është ajë që kam përmbanë në nësot flasë, e ndërsa për ditur se si kam biseduar në kancelarit përëndimore, ndoshta disa nga bashkëqytetarët e mija do të mund quditës që për vetë faktin se e kom shprirë ato shqecime cilat jenë qytetarë, qytetarëve të anë, cilat jemi ne. Cila është e drejta e dikuj kur ne përmbushim çdo kriter, kur ne kemi avancuar në mënyrë progresive në çdo aspekt cila na u shkërkuar tani të bllokohemi. Pse duhet të jetë Kosova si u generis në faktin e trajtimit brenda Bashkimit Evropian? Pse duhet trajtohen tjetë më mirë se ne? Gjitha këtu që është, por edhe njëherë, mesazhi është e rinia jonë, nuk duhet të ftohemi. Ne kemi përjetuar rënd me vite e dekada për të ardhur deri te kjo ditë. Kemi arritur suksese. Kosova nuk ka askush që mund të ndalë. Këta skeptik, që dhe të pomendojnë që mund ndalët Kosova në rrugtimin e vetë drejt përëndimit, drejt bashkimit evropian, në aliancën e përjetëshme e shtetet e bashkuarët Amerikës e kanë gabim. Ne nuk do të ftohemi, do t'ju dëshmojnë se do t'jemi edhe matë sukseshëm. Kjo përgjigja ju. Amëdhën, do t'ket përgjigjësi për por, Zotri Han, me respektin e madhë i cili ka pasur edhe Zonja Mugërini, kërë kam takuar në Bruxelles, ka pasur një qëndrim shumë pozitiv. Ata e sqarojnë saksisht situatën e cila është në këshillin e ministrave, e cila fare nuk ka të bëjë me Kosovën. A duhet të jetë dikush dorëheqje, zoti Veseli? Ju po flisni tani në mënyrë hipotetike, a duhet të jetë dikush dorëheqje? Po që se do të kishte,
argumente cila do të ndërlidheshin se Kosova, ose dikush nga Kosova, nuk ka kryer punët e shtëpisë, do duhet të jepte dorëheqje gjithsesi. Por ju jeni media e lirë, urdhëroni, pyetni e vetë komponentën e Bashkimit Evropian Bruksel, jo vetëm Prishtinë, cili është momenti ku Kosova ka ngecë. Qoftë reforma sistemi drejtësisë. Qoftë reforma disa ligje të cilat nuk humblidh tek Kuvendi për miratu. Pra disa ligje që kishin të bëjnë në fakt me pikërisht me këtë proces. Ju po flisni tani për një situatë e cila prap nuk është argument juridik për ta bllokuar Kosovën liberalizimin e vizave. Gjithsesi nëse do ta përfundonim demarkacionin në 2016, tani do të ishte harruar çështja e liberalizimit të vizave. Por tani nuk jemi këtu për të folur për gjëra të cilat me dhëmbje i kemi kaluar. I kaluam me sukses. Shkuam në palë zgjedhje për shkak këtyre, pikërisht këtyre gjërave. Nuk bën liberalizimin e vizave për arsye se po thonë se i kanë tani zgjedhjet. Mbrenda vendeve tyre edhe po ndikon loja e populizmit. Okej, në fakt ky për shkak e ardh zoti Han, këto ishin thjesht deklarata, meqense e pyetën gazetarët, ajo për shkak e ardh zoti Han edhe u taku edhe me ju në fakt edhe me krerë të tjerë institucional, ishte taksa. Bashkimi Evropian është shumë i zhgënjur me këtë taksë që është vendosë Serbisë prej 100%, në fakt, jo vetëm Serbisë, bëhet fjalë për mallra që vijnë nga Serbia dhe Bosnia Hercegovina. Zoti Veseli, pse u vendos kjo taksë ndaj Serbisë? Dhe i madrave serbe. E zhgënyër, nuk e kuptova mjaft mirë pse duhet jetë Bashkimi Evropian e zhgënyër. Mund tjetë i pak naqën për faktin se Bashkimi Evropian e ka ditur se Serbia nuk është duke u sjellë në mënyrë korrekte ndaj Kosovës. Në çështjen e shkembimit të madrave, se madrat e Serbisë futen në Kosovë pa farë pengesës, edhe njëtën ko prodhusit tanë e Kosovar nuk mund dërgojnë madra në Republikën e Serbisë, kë ka qeni fakti ditur, cilin ne e kemi ngritur, e kemi potencuar gjatë, dhe jemi munduar gjemë një arsyshmëri që të kalujmë të situata pa arë deri të një moment i vendimit cilin e kemi marë. Javët të funit, disa javët të funit, Kryeministri i Republikës disa herë ka kërkuar këshillë nga onë si partneri koalicionit në lidhër me për ngritjen e tarifës. Dhe unë e kam pështetur atë. E kam pështetur për vetë faktin sa është e drejtë e legjitime e Kosovës, jo se kemi deshur të demonstrojmë kundër Serbisë, nuk duhet shes populizm tani me vendimarin tonë cilin e kemi marë për taksa, Qeveria Republikës Kosovës cilin unë bështes, por për faktin se ne jemi shteti pavarur dhe sovran. Ne duam që edhe ne të respektojmë ashtu si që respektojmë të tjerë, asë me shumë, asë me pak. Edhe në këtë vazhë, ne është bërë edhe ngritja e tarifës, taksës për madhërat. Në fakt, ishte fillimisht një vendim i qeverisë për ta ngritur për 10%, pastaj me një moment u bo 100%. Çfarë ndodhi, në fakt, ishte thjesht vendimi Interpolit që ju boni me reagu kështu me nxitim, edhe me bon një taks tjilë cila po duket në fakt që nuk e mbështet as Bashkimi Evropian, as Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Jo vetëm vendimi i Interpolit, po e ripërsëris. Gjendja e cila ishte në madhrat prodhuara me Republikën e Kosovës nuk mund të kalojnë letë në tregun serb. Kjo është ajo e cila ka qenë situatë reale. Në rrethana të tilla, Qeveria Republikës Kosovës, përkasish Kryeministri i Republikës Kosovës, e ka konsideruar se është momenti të ngritet tarifa taksa në një mas në ka filluar me 10%, pastaj për të kaluar me tutje. E ka bërë këtë, unë e kam bështetur, aje që arë kam kërkuar nga Kryeministri ka qenë kjo, që të ketë një plan, që të ketë një plan, i cili më ka siguruar se ka planin, e vetë për mes se cilës. Nuk do të rriten shmimet, nuk do të rritet kontrabanda në pjesën veriore, edhe njëtën kohë do të ruhet Kosova në rrugtimin e vetë dhe ekonominë e lirë të regut pa e cenuar. Njëri taku në Kryeministrin, në fakt, mi diskutu këto para prakisht? Jo, unë kam qenë në takim Bruxelles, kam qenë në takim Bruxelles, kur më është komunikuar ideja e ti, po flasë tani për vendimin, kemi biseduar me herët,
Por, për taksën, për t'i rritur 30% kam qenë Bruxelles, kër është thirrur dhe ka kërkuar në beshtjetjen time. Ka kërkuar, kemi biseduar 2 herë, 3 herë, thashë njerë. Qështja nuk është si të ngritë taksa, qështja është si mos tjekë taksa. Kjo ka qenë ajë cilën e kam biseduar me kryeministrin, edhe si t'jemi serios si kur ngritë taksa, ma mos ketë këthim rapa. Për vetë faktin se jem shteti pavarër dhe sëvran. Mediat ofrë ju është në faktin raportu se ideja ju ishte që të bëhet 100%. A është vërtet kjo, apo është përshkak se tashmë ka një luftë me rritër se ku ishte? Me qenë se vendimi u dukë që gjeti mbështetje tek njerëz. Do shta dejnë në vendimin nëse do të përbalishim një presion për të heqë taksa, atëherë do shta nuk do të thëshë ndryshe. Historia e ngritjes taksave shumë e qarë me ndimarin e Qeverisë Republikës Kosovës. Kryeministri ka kërkuar mendimin nga onë, i kom jepur në mbështetje, kam kërkuar nga i që të ketë plan, që ta mbajmë që ndryshëm bendimaren, është e vetëmi fakt si është e vërtit. Ndëryrja ime është 2 momente, e para. Sëpse kemi bendimare e serioze, kryeministri ka kërkuar tja 30%. A i kam pytur më te përse njerë, je i vendosur ke plan për këtë? Po, nuk do të këthejme më rapa. Po, atër jo 30%. Nëse jemi serios, shkojmë 100%. Kjo është. Dhe është e vërteta është se, po, është e vërteta dhe marë përgjithsin. Kam kërkuar që tjetë 100%, për çka pastaj kryeministri është dhe akorduar plotësisht dhe e ka marër vendimin a ditë. Por, po them, është me javë të tëra me heret, kur kemi biseduar edhe ka qenë ideja e kryeministit Republikës Kosovës. Ideja për 100% është e juja, ideja për toks është e kryeministrit. Ideja për taks është e kryeministit, ai është mandatari i cili e ka mbështetjen time, por i përsëris edhe ja do ta mbështes deri në fund, për vetë faktin se vendimarrja nuk ka qenë emocionale, ka qenë e arsyeshme për faktin si janë ballafaquar prodhuesit tanë. Kam kërkuar që mos kemi levizje nga qëndrimi kur ta marëm një herë. A jenë bërë gjitha planet, e vetëmja fakt është ndëryrë e sime është se në që pëse shkojmë nga 10% e cila ka qenë 30%, atër pëse shkojmë 100% për vetë faktin që shkojmë derin fund këti qëndrimi edhe i kemi shkuar, edhe do të mbajmë derin fund. I keni shku në fakt, po sa mundi me mbajt? Kryeministri ka siguruar se ka plan për këtë, ka bërë gjitha kalkulimet e nevojshme, cilat në rrëndë parë nuk do të jojnë rritjen e kontrabandës dhe rritjen e qmimeve për konsumatore tanë. Atëherë, këtë mënyrë, këtë mënyrë cilë është nështërit, këtëjemi, që është ditën e parë në rritë disa për qmimeve. Për shama ato që vrejmë, që flasin qytetarët është buka, për shama. One i thras e qytetarët e vendi tonë, që nevoja është qëtëjemi bashk, oponenti me cilën e balabacohme nuk është i dopt. Serbia nuk është e ti dopt. Ne kemi nevoj të kemi për kraja dhe të beprojmë njërë unike. Ne kemi marën vendim, Kryeministri Republikës Kosovës, cilën duhet ta përkrajmë. Unë do ta mbështes. Po, kërkoj edhe nga qytetarët e vendi tonë që në konsumimin e produkteve, duke respektuar nevojat e ekonomisë tregut, të orientuan bazë këtyre politikave cilat janë me interes nacional, cilat e stimulojnë prodhuesin vendor dhe japin hapsirë. I tracë dhe supermarketet, pronarët e supermarketet në maja. Japni një hapsirë, nuk është hera e parë se e bëj këtë, sot. Ju e dinë edhe këtë studia, në shumë studia kam thirë. Japni një hapsirë prodhuesve vendor, në njërën që t'jemi të sukseshëm, për vetë faktin se më nuk kemi të bëjmë me një vendim i cili është 10%, 30% apo 100%, cilin e ka marrë qeveria jonë. Ka të bëjmë me reputacionin e shtetit tonë. Ka të bëjmë me atë vetë qka jemi. Edhe duhet jenë gjithë sigurt, se në këtë vendimari ne jemi të sigurt si institucionet Republikës Kosovës edhe do të shkojmë dherën pont. Kryeministri tha që nuk hiqet taksa, po që se Serbia nuk e një shtetin e Kosovës. A qëndrojnë edhe ju prapa kësaj këti zotimit kryeministrit Haradinaj? Onë e qëndrojnë mbrapa zotimit që Serbia duhet... Nëse pas një jave në thuhet ndryshe, pra që Kosova zbrapset prej këti vendimi. Që në ditën e parë, kërë kemi marrë këtë vendim, pytja ime ka qenë, jo si të ngritet, si të hjekët. Do të thotë, i gja e kësaj takë se ka legjik të ndodhë,
dhe ka pasushmëri vetëm në momentin kur do të respektohemi ne ashtu siç ne i respektojmë tjerët. Ti më më i drejt për drejt. Cilën ndërlidhet të respektohemi ne siç ne i respektojmë ata. Prodhimet e Kosovës, Made in Kosovo, Republikën e Kosovës, duhet të jenë të respektuara ne siç ne po respektojmë prodhimet e Republikës së Serbisë Kosovë, siç i kemi respektuar. Dikush thotë pse se bëhet këto që sa vjet sa ishin pushtet të bëhet me një vendim të ngutshëm, të menjëhershëm. Jo, nuk është vendimi i ngutshëm, o vendimi i qeverisë Republikës Kosovës, i kryeministit i ka kuluar mirë, e cili edhe në të kaluarën ka ndodhë disa vendime, ju e dini, ka pasër disa vendimare, cilat ka ndodhë pikrisht këtë drejtim, nuk është hera e parë, por kjo vendimare cila ka ndodhë, tani ka ndodhë edhe një moment kur mendoj se është me i pjekur, e cili nuk është fare emocional, nuk është vendimi i momentit. Ashtë vendim shtetëror, cilin qytetarët e vendit tonë duhet t'jenë shumë përkras dhe e këti vendime dhe t'jenë afer nesh. Përkrajnë, nuk është gar e kryeministrit edhe partnerve të koalicionit me Serbinë. Ashtë gar e Kosovës me Serbinë. Okay. Kemi ma bashkë. Është interesant pak që... Cilë qytetarët e vendit tonë t'jenë ma bashkë. Vendimi i qeverisë i kryeministrit për vendosjen e taksës ndaj modrave serbe dhe bosnjake krijoi në fakt një ndjen uniteti për krejt faktorëve në të gjithë e mbështetën për shkak se u cilësuan në fakt edhe si një vendim populist. Është vetëm një njeri që ende s'ka folë në fakt për 100%, ndërkohë që e ka kundërshtuar 10%, ai është presidenti i Republikës, Hashim Thaçi. Unë besoj se edhe vetë presidenti aktual, kur ka qenë kryeministër, qytetarët e tij ka marrë vendime të cilat kanë qenë bukur sfiduese në vendin e sovranitetit tonë. Ne jemi duke u ballavaçuar për i përsëris me një oponent i cili është serioz dhe i cili është i fuqishëm. Ne nuk duhet ta nënversojmë Serbinë. Ne gjithë veprimet të cilat jemi duke i bërë, jemi duke i bërë bashkarisht, në koordinim, të përbashkët, balavacimin e këti agresioni cili është dhe i Serbisë. Nuk këtë dëshirë, nuk është populizm, po më pengon mënyra kur për e thoni jo populizm. Vendimarja për ngritje në taksës 100%, nuk është populizm. A një reakcion i cili dëshëron të dërgoj një mesaj, tek Serbia, se duhet ta trajtoj Kosovën si vend fëqinë. Ne nuk kemi pretendime territoriale dhe i Serbisë, ne nuk kemi pretendime agresive dhe i Serbisë. Po ne jemi shteti pavarë e sovran edhe në këtë vend, vetëm ne vendosëm, qytetarët e këti vendi. Dhe në fund fundit, Serbia nuk ka asni të drejt të involvohet në politikën tonë të brendshme dhe asna imponoj vendimarjen tonë. Për këtë sopse deri dje nuk e ka ditur, duhet ta di sot e tutje. Por unë besoj se pejtë 12 qershorit 99 e din. Do thotë, ne jemi duke shkuar hap pas hapi, vendimarja është institucionale, është serioze, jemi duke munduar edhe jemi me sukses duke i rujtur partnerët tanë, pavarësisht reagimeve të cilat ju i thatë, le ta respektojmë Kosovën, Serbia, si që respektojmë ne atë, dhe do t'i këtë taksa 100%, kjo është. A keni bisedu me presidentin, në fakt, pse nuk është entuziast në ndaj këti vendimi? Asë një nuk jemi entuziast, kjo është qështja cilën po munduam ta them tani, asë unë asë kryeministin nuk jemi entuziast në vendimarën cilin e kemi marrër, në kuptimin e një konsumit populist. Shumë entuziast. Jo, ka një vendosmëri të kryeministrit, të presidentit, time, që ne, si shteti pavarër dhe sovran, vendosim për fatin tonë. Fakt presidenti nuk po duket që është i vendosëm për këtë taksë. Dhe të saj që shojmë, a është kundër për taksë. Ndoshta nga rolet e ndara cilat janë, pastaj ne koalicionit qeverisës kemi përgjësin matë madhe ekzekutive, onë si partneri maj madhe i koalicionit dhe i kryeministri, mund len një përshtypje tilë, po tjeni sigur që jemi kur matë bashkuar s'kemi qenë, po duham që qytetarët e vendit tonë t'jenë bashkë. Pak kina me bisedu, nuk duket që jeni të bashkumë, të pak të në asju tre krerët e institucioneve. A lidhët këj mos entuziasmi presidentit, që mos me thonë këj kundështim për taksën me dialogun, për shkak se u dukë si një taksa u vendës me qëllim të minimit të procesit të dialogut në Bruxelles? Do t'ju ndërrujim e njëherë. Unë e Kosovën, nuk e shoh si arenë gladiatorësh mesnish.
çdo ballafaqim. Edhe vetë këto pyetje kur i bën para qytetarëve tan, ne adopson pozicionin ton. Për faktin se ne duhet jemi gjithë bashkë për ballë dikujt i cili nuk e njeh fare Kosovën, e kjo Serbia, e cila tenton me çdo formë ta zhbëjë realitetin cili është i shteti i pavarur në Serbinë. Në fakt nuk jemi bashkë. Kjo, ne jemi bashkë, shumë bashkë jemi. Qëllimet tona cilat janë nacionale dhe do të vazhdojmë në këtë formë. Përgjithësit e kryeministrit dhe të mijat janë më tepër në karakterit edhe ekzekutiv. Dialogu si proces nuk është konfrontim i taksës 100%. Për kundrazi, on komplementim. Tema jo, është plotësim. E gjitha veprime që ne si shteti pavarur sovran e Kosova i ndërmerë. Dialogun ne i themi po, besoj shumë shpejt do ta kemi një rezolutë Kuvent të Republikës Kosovës, edhe delegacionin ton shtetëror, në ballafaqime për dialog. Ne çdo herë kemi qenë për dialog, tradicionalisht Kosova. Gjithmonë ka qenë Serbia kundër dialogut, gjithmonë ka qenë agresive. Ne nuk duhet i lejojmë Vučićit dhe Serbisë të pretendojë të tregon moderizëm, përgatitshmërinë e tyre për dialog, për faktin se ata janë shumë pak gatshëm me dialogu me Kosovën. Ne shkojmë dialog me qëndrime shumë të qarta, cilat janë bërë shumë publike. Biles, Partia Demokratike e Kosovës është e vetëmja parti cilat i ka bërë të qarta edhe me dokumente, të shkruara, cilat kanë qenë edhe për publikën ka 8 muaj. Shteti pavarur sovran, dialogojmë me Serbinë, për paqepsin si të mirë, si shteti pavarur e sovran, pa teritor cenuar, pa institucione cenuara, pa pushtet të rritë, asociacionit me kompetenca ekzekutive, të këpunin e shteti pavarur e sovran. Marëm vendim për ushtri, se kjo është përgjësia që ka në athirë qytetari jonë. Për atë sa marëm përgjësi edhe marëm vendim edhe për taksë. Jemi shteti pavarur e sovran. Ka diçka, zoti Veseli, tha që jeni të bashkum, fakt nuk jeni të bashkuar, për shkak se është një qëndrim i presidentit të Republikës që flet për korrigjim të kufive, është një qëndrim i kryeministrit i cili e kundërshton kategorikisht atë, dhe është një qëndrim i juaj sekretari parlamentit dhe sekretari PDK-s që jeni çfarëdo jeni kundër çdo opsionit ndarjes Kosovës, por njëkohësisht i goditni ata që kundërshtojnë presidentin këtë ide. Jo. One e paq fillimin dhe nuk desh të ndërhyjm fillim. Unë jam shumë i qartë. Çdo gjë që ka të bëj me shtetin e Kosovës, sovranitetin, jam shumë i qartë deri në fund. Unë nuk kam ku as motiv, as energji të hargjoj me tekaniozitet të konfliktit të mbrendshëm. Kosova nuk është arena e gladiatorëve të mbrendshëm. Është gabim çdo gare cila mund bëhet mrenda. E juftoj edhe ju medjave. Edhe në qëmëse ka rëshqitje të vogla, ju minimizoni. Aktualisht momenti është ballafaqimi, unë shoh në terrenin tim, nga përvoja ime edhe jetësore, unë kam target aktualisht vetëm ballafaqimin me Serbinë. Presidenti i Republikës Kosovës, kryeministri i Republikës Kosovës, dy figura cilat janë të dëshmuara kombëtare, cilat kanë treguar komptarizmin e vetë, po një dhe në kohë, të dyjat formën e ndryshme, e kanë të reguar edhe vizionaritetin e tyre në dheqen e shtetit Kosovës, janë vetëm siguria e sovranitetit dhe i shtetit Kosovës edhe integrimit Euroatlantik. Kjo është ai qëndrimi cili mund dikujt i kryon konfuzion edhe nuk pju kryoj knacin e aplaudimit, të fute me onë palë, s'ka palë për mu. Hashim tha që për mua është bashkëluftëtari im jetësor, me cilin kemi kaluar sfidat matrana, që nga fëmi, ashim tha që për atë sa dhonë, s'kemi nevoj fare të kemi kompleksin në ndonë inferioritetin këtë aspekt, për arsye se kërë filluam të arzojmë Serbin, nuk ishte larkë Serbia, ishte mbranda, ishëm gatë që me reziku edhe jetën, ku këja shim tha që ta është ndërruj? Cili o motivi? Së këni qenë vetëm ju dhe ashtë jo, jo, unë po flasë konkretisht që po flitë një për emra. Ju, më flalë, po flitë një për emra. Unë jam ti për modest këtë aspekt. Por ju
Un po flas për vojën time personale, po ju referohem aje që ka atat ma herë. Ska më venë mund dëshim, ska më venë mund dëshim të ashtim flasë. Nuk ju garanton juve që absolutisht çdo vendim njerëzit ta përbinë dhe ta marrë që të gjithë. Ska mundet të më shqetsoj mu të këvendimare ashtim flasë përveç një sigurijet plot në pasërtin komtare edhe vizionaritetin e një politikane i cili ka pjekuri. Për aqë sa të kriministi i Republikës Kosovës, pashtu një njeri i cili ka dhe sakrifica, ka vedëshmuar. Dhe të thotë, kur maj sigurt, këtë aspekt, nuk zhenda në mes ma të mirë, nuk jem mes këtyre polarizime, janë mes të mirave, a do të vazhdojmë me një qëndrim kur maj sigurt për mu balafacu me Serbinë. A i besëni, zotit Hashim Thaçi, pra edhe ku të fletë për korrigjim teritorit. Pra, nuk po fletë për demarkim, po fletë për korrigjim. Unë i besoj, zotri Hashim Thaçit, zotri Ramush Sharadinaj, për dëgjë që a lidhet me sovranitetin, integritetin territorial shtetit tonë, pabarër dhe sovran. Dhe nuk kam fare dilema në këtë proces. Kur ma të forës kemi qenë këtë balavacim, kur njerës ma adekuat nuk jam proces balavacimit me Serbin. Hashim Thaçi, tër jetën e ti, e ka vetëm CV e cila lidhet me kombin, cilën unë e ti i takojmë dhe shumica e qytetarëve në Kosovë, kombit shqiptar, e cila është liri, pavarësi, shtet, i formuar me fuqizim, integrim, ku është kontributi i njerëzve si Hashim Thaçi. Hashim Thaçi duhet pas para që është se ka qenë kryet këtyre proceseve. Tash, nuk duhet kemi zoli, nuk duhet kemi zili. Një dhe në ku, Ramush Sharadinaj, po ashtu, edhe one i komplementoj këto dy figura për faktin e asni fërkimi. Po, qëndrimi ime shumë i qartë. Qëndrimi ime shumë transparent. O, dhe thashtë edhe njerë. Ju një kundërdarës. Para 8 mujve është e vetëmi a Partia Demokratike e Kosovës. Dhe thotë vetëmi është partia cilën one e ullheqi. Si ka dorëzuar dokumente me shkrim. Me thuni cila nga partit ka dorëzuar dokumente me shkrim. Cilë e qëndrimi i lidhës demokratike të Kosovës? Për shumë dhe pak PSD-ja një qëndrim, në fakt. Falë, do t'ju pësë ju publike. Cilë e qëndrimi i lidhës demokratike të Kosovës? Pat një rezolutë cilë ju nuk jam miratut, në fakt që ishte një zëtim isaj i kuvendet Kosovës, pra minimalisht që në mbrojtje të teritorit të Kosovës. E cila nuk manë qëndrim qarë ndaj asociacionin me kompetenca ekzekutive që e kanë nëshkryruar kryetari tyre. E kanë nëshkryruar edhe ishkryetari i PDK-s. Falë. E kanë nëshkru, zotë i Thaçi, për shkak se kanë qenë bashkë në qeveri, dhe atëherë asë një reagim s'ka qenë i PDK-s kundër asociacionit. Për kundër, azi, keni qenë bashkë me zotin Isa Mustafa në mbështetje të asaj që farë është nënshru. Dhe i sa ka vendosë drysh në gjukatë në fëtuse. Cilë e qëndrimi i lidhë demokratike të Kosovës e nënshkruar për ndarën e teritorëve. A keni parë dokument shkruar? Rezolutën. Cilë e rezolutën? Rezolutën e cila fletë veç për një njeri. E cila nuk ka problem tjetër, kritë Kosova duhet më mërë me Hashim Thaçi. A i njeri po dhejës bisedime dhe a i njeri po fletë për korrigjim teritorial. Po, ka ma varfëri morale, politike, intelektuale, se sa në momentet e balavacimit me një Vučić, i cili gjdo dit po promovohet në bashkësinë ndërkombëtare edhe në shtetet e bashkuarat Amerikës e bashkimin Evropian, me një Serbi e cila oponent i fort, këta kanë ku më mërë me Hashim Thaçin i cili e ka shpalë shtetin e pavarër së vranë. Pa, ka ma tërp. Pasaj nuk del me qëndrim shkruar, falë, del qëndrim shkruar për sovranitet, për teritore, për asociacion. Po Levizia Vetëvendosja, cilë e o qëndrimi? Pse kur doli Hashim Thaçi me bashkime e Preçevës, me Dvecit, Bojanovqit, ajo u shu kjo është moralitet i bashkimit komtara? Për shkak se nuk ishte ide. A ka që shenë që ka bashkimit komtara? Nuk ishte një ide, ishte një manipulim. Pra që thuhet... Pra të thuhet që Lugina Preçevës do t'i bashkan gjitet Kosovës dhe Serbia... Ku edhim nesis do t'i bashkan gjitet. Jo, okej,
pra lethuet që Serbia do të na njeh njëri ku t'ja marrim luginën për Sheves, ishte absurde, zoti Veseli. Vetëm pak. Besoj edhe ju duket ashtu një sigurisht. Cili u qendrimi i lëvizjes vendvendosje në momentin kur një president i vendit del me bashkimin e presidentit Medvedev Bojanovcit, thonë se na jep për territorin e Kosovës. Na nuk jep për bashkim kombëtar. Për shkak se ishte ide absurde. E shenjt bashkimi kombëtar, ka si lehtë shiteta, si ide? Po, dëgjoni edhe diçka. Politika, politika është marifet, abuzuese, marifet i disa qendrime, nuk ishte një qendrim serioz, pra që thuhet që Lugina ose lufta kundër krimit të organizuar, kundër korrupsionit e vet totalisht i korruptuar, duke munduar ta gjikosh një parti e cila e ka mbartur tërë barrën për 19 vite të zhvillimit. Të lëvizjes vendvendosje atë LDK-s kundër PDK-s. Po i akuzoni si njerëz të korruptu. Po jo korruptu, po korrupsioni më i rënd në botën filozofike, merri çdo mendimtar të madh është korrupsioni i idesë. Më i rënd se korrupsioni material o korrupsioni i idesë. Korrupsioni i idesë është i rënd, i cili zor luftohet, që tenton të manipulon rinin, manipulon njerëz të sinqert me një gjendje reale sociale në cilën mund ta kenë aktuale. Korrupsioni i cili o material, a i luftohet, që se ka gatishmëri, cila ishte gatishmëria atyre ma ti për sësa e jona për ta luftuar si PDK, Parti Demokratike të Kosovë. Shumicën kundër korrupsionit e krimit të organizu. Lizë cila të janë zirur, shumica në luftën kundër krimit të organizu një nga PDK. Vëndosin fakt që diveseli për korrupcion do të agjëkojmë pasi që të vijen pushtet. Si pasi të vijen, po a nuk ishte në pushtet, e këtë gjuar, ato telefonata kanë kontribuar shumë të kisha katolike. E që këna dëgju dhe telefonatat e skandalit pronto. Cilin? Që kujen të rëshim zyrtarët e PDK-s. Cilat përdoret për qështje materiali, cilin bisit? Në fakt, në gjitha ato telefonat cilat, bot, imagine, bot një fjallë për kundër liqëshmëri. Unë nuk jam duke e mbërujtur askën. Jam shteti ligjor që kam deri fund. A ka në aferin pronto diçka materiale një pisit? Në fakt, ishtë do është me hëtu, që su hëtu. Për liqëshmëri, pra, cilë ma shqyqon, më falë. E dini si ka marrëveshje politike. Manipulimi i konkurseve, gjitha ato jenë... Më falë, edhe po mje kështë atëm. Pra, njerëzve, nuk e kem tem, fakt, këto, po me qënë se përmendet... Jo, pe hapëm si tem... Ka material të bëshëm, ku dhe bëshmëri... Jo, pe hapëm si tem, për arsye se të tentativa me manipulu me publikun, vetëm me marë përgjësi, vetëm për shkakun se dikush e ka barë gjithmonë barën si Partia Demokratike e Kosovës. Ajde tani gjitha sukseset ja hudhëm e ti marëm vetëm gjërat cilat janë në kuadrë qenërit pushtet, edhe me gabime cilat edhe mund, do të mund të ishin nuk është shumë morale. Për arsye si duhet bëjsh me shumë, si ka vendosur Lëvizja vetëvendosja në pushtetin komunal Prishtinë, a mos ka dërguar ndo një partia tjetër? Gjithë vetëvendosjes. I ka prishur konkursin për lokale afariste, vetëm se si ju kanë dhëtë vetëvendosjes, e ki me inqizim. Pastaj një dënë ku po Lidha Demokratike e Kosovës në për borde, kë e ka dërguar? Këni qëvisë bashkë, fakt. Po kë e ka dërguar? Nëse, familjarët e vetë. Jo, nëse ka ndodhë që LDK e ka qunë njërës në për borde, cili familjarë i mi ka qenë dikun në për borde, ose drejtor drejtori e dikun, a mund të agjen dikush? Bashkë një udhëhecë, zoti Veseli. Jo, jo, unë e po flasë për një fenomen cilin unë e kom marë iniciativë për mes, unë e kam pëtuar kompaninë angleze, kjo ka qenë për të ndalër abuzime cila ndodhin në barazin e shance për kërkurim në për agencionet publike. Kjo është e vërtisë se ka gabime, por se të thuet se ne jemi me laqe, për dhe këja për korruptuot qytetarët e mi, mos ju besoni këtyre manipulantëve. Shqyqoni se janë bëjnë gabime cilat janë shumë të randa, edhe një dhe nko përmes korupcionit i desë mundohen vetëm t'ju manipulojnë. Nuk e kanë menin e hajrit. Bëse që edhe PDK nuk ka vetëm me laqe, pra fakti që ka qeveris edhe që sa vite, që si pas shumë raporteve ka ke qeveris në fakt, për disa vjetë, e ka pas një sër aferash korruptive, zoti Veseli, edhe këto nuk mund të mohoni. Pa mashtërë që përbësoj jenë reale edhe këto për partit tjera që... Vetëm qita e ngudit nga gjukata. Por kine parasysh, pse nuk e marëm kështë. Partia Demokratike e Kosovë 2007 nuk futur në pushtet. Gabimet nuk i mohoj asnja. Gjukatës deri në fond të shkon në zdo aferë korruptive. A ka pas e gabime më rena për të kësë? Po. Pa e dhe ti marëm rezultatet.
2007, kur e ka marrë Partia Demokratike e Kosovës, qeverisën, cila ka qenë gjendja në Kosovë, cila ka qenë gjendja mësusit, arsimtarit, profesorit, minatorit, cila ka qenë gjendja infrastrukturës, cila ka qenë gjendja shtetit tonë pavarës sëvran. Kosova sot, në 2018, duke ju falenderuar qeverisës Partisë Demokratike të Kosovës, 14%, 15% e ka deficitin buxhetor. Okay. 80-90%, 130% ka shku në Spajnë. Shumica e vende këtu janë deri në fyt borxh. I kemi ndërtuar shumicën autostradë, çdo rrugë, çdo autostradë, çdo gjë është përcjell në proces të korrupsionit fakt të zotit Veseli. Vetëm pak, ku ka korrupsion deri në fund, thras organet gjyqësore pa kompromis. Zyrtarët e çdo partie. Por Partia Demokratike e Kosovës nuk janë njerëz më të guximshëm për shkak se sikur të kishin qenë, do ta kishin tjetër situatë. Zoti Veseli. Pra nuk janë situata të fakti është kjo. Kosova jote e edhe imja, Kosova e qytetarëve tanë, sot kur po flasim, në aspektin socio-ekonomik është më mirë se sa vendet e Ballkanit për ndimor një pjesë e tyre. Me çdo indikator, ka borxhin publik më të vogël, jetojnë njerëz më mirë. Edhe se disa vende afër të vendit bashkimit evropian, kanë parasysh vetëm një dekadë kur e ka marrë Partia Demokratike e Kosovës ka qenë fare infrastrukturë, as rrugore, as shëndetësore, as shkollore, me paga mizerabel, me një ekonomi të lirë të rregullt shumë dopt. Kosova sot është do të thoja Zvicër për Ballkanin. A ka shumë të bëhet? Nuk besoj se besojnë këto qytetarë që jetojnë këtë vend. Zotë Veseli. Kjo është çështje hipotetike, pse ka probleme, ka papunësi, unë e pranoj këtë fakt. Se ka korrupsion e pranoj edhe sot si ka. Po, jemi të vendosur të shkojmë deri në fund. U lidhëm fakt të një çështje që thatë, që vetëvendosja, cili ishte reagimi, në fakt e shtru si pyetje retorike, cili ishte reagimi vetëvendosjes momentin kur Zoti tha që tha se do ta bashkoj Presheven, Medvegjen dhe Bojanocit. Po ju pyes juve në fakt, a besoni ju që do t'i bashkoj Zoti tha që këto tri komuna me Kosovë? Unë besoj se shqiptarët duhet mundi krenar kudo që jetojnë, se e kanë edhe një shtetë si që është shteti pavarër sovran Republika e Kosovës, një shtetë qytetar, ku jetojnë gjitha etnitë, si ju kryon shembul, edhe vene tjera, që të i respektojnë shqiptarët si që i respektojmë ni. Kjo është ajo, që ka po kërkojmë, pa ndru ku fit, që të respektojnë shqiptarët edhe Preshiv, Medvegjë dhe Bujanovcë. Njëjtë, reciprocitetin. Ne jemi futur në fazën kër shteti jonë do të përdojë reciprocitetin. Kjo është ajo e cilën duhet. Edhe njëherë, zoti Veseli, a besoni ju që Lugina e Preshevës do të bashkohet Kosovës? Lugina e Preshevës është pjesë e shqiptarëve, e cila do të jetë pjesë e impendimit, angazhimit edhe të Republikës Kosovës. Për ne ata janë pjesë qendrore jonë. Administrativisht. A do të bashkohen do tri komuna Kosovës? Ju po flisni për kufi. Po. Ne nuk kemi pretendime territoriale ndaj shtetit serb. Ne duham që ata të na njohin. Presheva Medvegja e Bujanovci aktualisht janë në Republikën e Serbisë. Por, ne duham që ata të trajtohen si që i trajtojmë ne serbët Kosovë. Onë ma ti përse i qartë jam kështë. Zotë i thaë që po flatë për bashkimin e tyre. Është një pretendim, si ai si lider... Pra nuk flatë për një përkujdesje institucionalet të institucionet Kosovës, kjo është ajo pëse e pashë, pëse une nuk reagoj. Pëse ti reagoj, une, ashtu si që nuk i kam reaguar asë Lëvizjes Vetëndosje kur ka fulë për bashkim kombëtar. Një e drejt kombëtare, cilën une menoj e dëmton Kosovën, këtë rasë që të futët, atëherë ku kanë bo... Une këmë po reagoj, kur ata e manipulunë, ata shë harunë. Si u përmen Presheva Medvegja Bujanovci, kufit e Kosovës si në kanë të shejtë. Ma vonë kanë me thalë dhe simbolet e Kosovës, kanë mu fillu për e fjallën, kanë mu fillu kërë bënë hymni i këj Kosovës edhe këj flamuri, kanë me fillu mu qu. Veç e kanë punën minë gjypo shtetin. Kjo është puna e moralit, politik, kjo është korupcioni i idis po flasë. Por, ideja e Hashim Thaçi, që Presheva Medvegja Bujanovci, ti jepet të i bashkohet Kosovës, që se arrinë Hashim Thaçi, do t'i shanjeri ma i ljumë të rëmbot. Ty të që jadhon verion? Cilin veri? Verion në Kosovës? Jo, ti jemi shumë qartë.
Qëndri për shkak se Zotë Veseli dhe Partisë Demokratike prapo insistoi është ideologjike me pretendu që Serbia nuk na njeh neve për shkak se s'e kena marrë luginën e Preshevës. Po pse po kërkoni logjik në një pretendim një njeriu ton, kuptim logjik të artikulume, në momentin kur Serbia po thot tash bëj krejt Kosovën, që e pengon si këj po flet që Preshevja me dveqa ati bashkot Kosovën. Serbia nuk mundet me zhbohet. Pa mos shkojmë krejt ga idea negative, të shkojmë nga pozitivit. Se dialogu që është njës, në fakt i ka bo dëmë shtetit Kosovës, për shkak se e patëm dje, ishujt Solomon e të roqën, që po spjegoj, ishujt Solomon tërheqin njojin, duke thonë që po tërheqin njojin me qenë se jenë duke bisedu dy vende, Kosova dhe Serbia, dhe pasit të zidhin ato konteset, pas taj vendosim sa do të njojim. Që do të thëtë, zoti Thaçi, me idetë ti për ndamjën e Kosovës, e ka vu në kontestim shtetin e Kosovës, edhe e ka bo që qështja shtetësis Kosovës të jetë qështja hapër. Atë shumë po e thjeshtësoni, si po tishte politika në këtë formë, si po e thjeshtësoni. Faktë thjeshtësht. Ja. Mos e interpretoni, ashtu, në qëpse është target, Hashim Thaçi, të goditet. Kjo një qështë e krejt tjetër. Ka mundësi tjera të goditet politikisht, për arsye se na politikan të jemi, si të me dhe targetat, sistem targetat mira për të goditur. Por, argumente se pse mund të atërjek, në rëndë parë Ministria e Jashtme ka japur njësë qarim se nuk ka atërjekje. Por, po flasë gjuhën e fakte. Ke qartë, në fakt, po. Nuk po bëj konkurencë me Jugar, mund të jetë atërjekne, por Ministria Punëve të Jashtme e tha se nuk është atërjekne. Po, edhe si kurse do të ishte një atërjekje e tjetë. Mos futemi në kurthin e cili mund na entuziasmon që ta godasim një njeri se që është këtë rasa Hashim Thaçi. Dialogu nuk e dëmton Kosovën për kundrazi. Dialogu qëndrimi jo parimori, joni. Mund të dëmton Kosovën duke qenë rigjit, duke qenë izolum. Ashtë hera parë në tri dekadat e fundit, gjithmonë Serbia ka thënë njemi kundër dialogut. Hera e parë si Kosova del me qëndrim kundër dialogut. Gjithmonë ka humbur Serbia. Për tre dekada, në banën men këtë, zdojrë ka qenë kundër dialogut, ka qenë kundër dialogut gjatë vitëm 90-ta, ka qenë në fund kapsuar me bombardimin e NATO-s dhe humbjen e Kosovës, ka qenë kundër dialogut dhe marveshës në Vjenë, ka humbur kapsu dhe bakëll. Mu po më qudit lidhja demokratike e Kosovës. Lëvizja vetë në dojë se fare, për arsye se si ide, si projekcion, është i korruptuar. Por lidhja demokratike e Kosovës, është duke më pefasuar rënd. A është problemin me styre, apo se kjo, këtë qëndrim, rigjiti tyre, është dëmtim, nuk është dëmtim i Ramush Haradinës, është qeverisjes. Sa problem qeverisjet ndërohen. Nuk është problemi asi Kadri Veselit, asi Hashim Thaçit. Problem drejt për drejt është i Kosovës. Kosova duhet i thot dialogut, tini tos po, por me qëndrimet qarta, shteti pavarë e sovran, nuk ka kushti në alemiz nga teritori. A do pranoj Kadri Veseli që fundi i këtyre bisedime me Serbin, ta gjenë Kosovën pa veriu në saj, në fakt, pa veriu në saj. Jo. Pra, a do pranonit ju, me kusht që edhe ti marim disa fshatrat të Preshevës, ta japim veriu në shkëmbim të 7-8 katundeve, për ta përmbyllë këtë qështje, e cila nuk e kemi të sigur që Serbia do të na njëhte edhe në atë variant, fakt. Ja, ju kësha lutë, mos e banalizohen këtë formë, mos të atë shumë diçka si e cila është shumë e shenjtë. Preshevja me dveqa e Bujanovci nuk jenë 5-6 fshatra. Jenë njerë që kanë dhe shumë kontribut për Kosovën. Ne nuk kemë drejt të quaj ma ashtë. Në basë të informatave nuk duke që dhe të futën këto tri komuna, pra dhe bëtë fjallë për disa katune që nuk i përfshin këto tri qytete për cilat të qasën. Po flisni në studio në kuluare cilat jenë plotë spekulime, cilat nuk kanë kurgjë basë, cilat nuk kanë qëndrushmeri. Ne do të mbime edhe të aje pjesë. Aje që parë ne shkojmë, Partia Demokratike e Kosovës në këtë rasë dhe onë, dialogo shumë e qartë. Dialogu ka kuptim, në rëndë partë shkojmë dialog, po ka kuptim vetëm që se është marveshje finale me Serbinë edhe njoja e Republikës Kosovës si shteti pavarë e sovran këto, këta kufi, të jemë shumë i qartë. Në ndë,
nuk ka kuptim asnjë njohje në çonse bëhet Republika Srpska në Kosovë. Tem e dyta, cilën e potencoj që nga dita parë, që para 8 muajve. Kjo është ajo pse unë kam shqetësimin me një qëndrim shumë negativ ndaj dialogut, po pa qëndrim qartë për gjërat brenda dialogut si Kosova si shkon. Jo asociacion me kompetenca ekzekutive. Kjo është. Jo paralizim i shtetit Kosovës, institucioneve qeverise. Këto elementet kemë parasysh. Edhe njëherë po ripërsëris. Sfida qytetarët e vendit tonë duhet ta kemë parasysh. Sfida më e madhe për Kosovën nuk është ndrimi i kufive. Asa është e quajtur korrigjim. Është asociacioni i komunave serbe. Cilin e keni shkru edhe ju si PDK, vetëm po, LDP. Vetëm kene parasysh. Ne po vlasëm për dy gjëra. Shpesher kur i referoma asociacionin se mund mas dy vitet vijë në këtë studia të më thoni ju e përmendëshit se asociacionin komunave serbe nuk duhet të ndodhë. Po flasë me kompetenca ekzekutive. Ne do të pranojmë atë që e kemi nënshkruar pakon atisarit, që të ketë atë që e ka jep aktbendim gjukata kushtetuse, asociacion komunave, por pa kompetenca ekzekutive. Kjo është. Dallimi tjemi qartë. Për ju, pra, është e pa pranueshme që Kosova të jep veri unë saj në shkëmbim të një marveshje me Serbinë. Apo besoni që nëse Kosova do të arrin të imerë të tri komunat, pra Luginë në Prishevës, mund të japim edhe Verion? Qka nuk kupton me Verion, ose pa e kuptoj, për arsye si ju, gjithë mund po flitit për kuloare, deri në Iber, pra, deri në Iber, deri në Mitrovic, deri në Mitrovic. Azbat, kaloj ma tutje, kam respekt shumë të madhë për... A të bëhet fjallë për disa komunat tjera, apo? Jemi shumë qartë. Po flasëm se Kosova shkon dialog me qëndrim shumë qartë. Territori veti pa negocim shumë, ju asociacion me kompetenca ekzekutive. Ju tash në mënyrë provokuese, po dilni te lumi iber. Jo, absolutisht. Ska lumi tiber, unë përshtroj dilema, ska kufin lumi iber. Hipoteza, shqetësimet e njerëzve rreth kësaj çështje për shkak se jemi prej verës që po diskutojmë për këtë çështje. Jam shumë i drejtë për drejt për këtë çështje, pra jam më specifik. Para 3 vite dikush ka filluar disa bisedime që taktikisht unë isha kryetar i kuvendit, pasi u bëra kryetar i kuvendit, në fakt 2015 pas ka qenë, që kufiri i Mitrovicës të ndohet me lumin iber. Që disa fshatra cilat janë të komunës Mitrovicës Jugore, të i bartën komunës Veriore, edhe e vrejta si tendencë që është një taktikë. Për të ndohet qytetin... Cilën, po, për ma vonë për të ndohet. Ka fakte, ka njerës, reagimin tim. Reagimin tim. Kush ka dashur vota? Ka fakte, ka njerëz. Unë po them këtë. Nuk ka shans as anër me pa dikush kufiri i Kosovës në lumin iber. Anër me pas. Dhe asë mune menon këta kush asë mi shku për menje. Ok. E para. Kosova e Mitrovica janë një. Ne do të respektojmë realitetet për aqë sa tjertë në respektojnë neve. Por, kjo shteti pavarë e sëvranë. Ne e marëm vendime me partnerët tanë për shtetin, ushtrin, taksën, teritorin, edhe lërini këto gjëra cilat po i demotivoni njerëzit. Fakt du të milon presidenti, ka një histori, shpesher kur flasin disa, flasin si mos me pas një histori. Kemi një histori, kemi një zhvillim. Presidenti, për mja vje gajlen krejt, presidenti është njeriu maj pregatitur për negociata, edhe nuk ka asë teori që presidentit gaboj diçka në qështë e madhore komtare. Presidenti është kontribusi i këti shteti, po një të kohë dhe është garant si president, edhe jam shumë i sigur si do të luen dhe rolin e vetë, për aqë sa do të luen edhe kryministit, zëvëns kryminista, delegacioni cilin do të aprobojmë shumë shpejt Komende e Republikës Kosovës, me 6 vota, unë si kryetari i kuvendit me kontributin tim modest do t'jem afërtyre për t'i ndihmuar, s'ka vend për patriotizëm,
s'ka ven për folklorizëm, por ky shtet, a një shtet i cili është me sakrifica i ndërtuar, a s'ka asë një milimetr këthej më rapa. Kjo është e cilin duhet edhe. Edhe mos me ndonë dikush se ka forë si në ndalë këtë proces. Asë i na jush, asë cilin proces, zëtë Veseli. Këtë proces finalizimit shtetësisë Kosovës, Serbia do të anje Kosovën, është e pa e vitushme, po shtetë pavarë e sovranë. Si do të anje Kosovën? Shtetë pavarë e sovranë, këtë teritor me këtë kushtetut që e kemi. Në cilin egziston sot, për në ta kufi që egzistoj sot. Po, gjithmon po flasë. Lutëm t'i lam spekulimet atyre këmbimeve, atyre gjërave cilat nuk janë në interesin tonë. Okej. Dalim, zëti Veseli, tek një qështë në fakt që është diskutu shumë të ditë, një kundështimi hapur i kriministit ndaj presidentit dhe një tensionim i raporteve mes këtyre krerve, që në fakt përfaqësojnë dy institucione. Ju jeni kryetari i parlamentit, jeni edhe kryetari i partisë më të madhe në qeveri, në zotit Ramush Haradinaj. A ka tension në fakt mes këtyre? Edhe që lidhet për temën e ndarjes, pra kryeministri, para disa ditësh në një intervistë tha që po, këmë mos marveshje, këmë pas disa i kina shkëmbyt, disa fjallë të rona me presidentin. Kjo është që është tërësisht mes tyre, a cila asë nuk duaj, asë nuk do duaj të ndotet këtë një refleksion të qëndrimin që e ka Kosova, në raport me proceset cilat i kemi për paranesh, e kjo është finalizimi shtetësisë Kosovës, njoja e Kosovës nga Serbia, rrugtimi i sigur drejt organizatëve të kombet bashkura, kjo është ajë cilën do të themi. Për atë faktin se sa respektone e duen me zveti ata njerës cilët kanë jep kontributin, unë kur nuk jo qëndrojnë mes, me pas parësysh, se nuk jo mënë ajë sëndviqës si jo rrinë mes, unë e kam qëndrim shumë qarë. Jo vetëm kini rëllë, pra me qenë se ju thatë që jeni rritë bashkë me presidentin Thaçi, dhe me qenë se partia ju, ajo është partia ma modhe në qeveri, natyrshëm që ju kini rëllë, pra në këtë raport, edhe nëse dhe të kevëshim një raport tensionum mes presidentit dhe kryeministrit, natyrshë që kjo është lajmë, besoj edhe lajmë edhe për juve. Lajmë nuk është për mu, të thamë drejtë, për betë faktin se unë, ajo në cilën për ja u konfirmoj me presidentin, një dhe ngohë kam raportet shkëllqishme me kryeministin, kemi një partneritet shumë pozitiv. A ka tension mes presidentit dhe kryeministrit? Tension në mes presidentit dhe kryeministrit nuk besoj se duhet kënë, për betë faktin si kanë kompetenca ndara të roleve tyre institucionale. Unë im beshtes në rolet e tyre të dytë, bajmi si shumë të mirë, me partnerin e koalicionit. Faktisht e një darë këte Zoti Bexhat Pacollin. E kam dhe gjuar, asë nuk e di qka pisedohet, në qëpse keni di qka ma konkrete, unë befasoni edhe mu, po nuk e di, ma kanë thanë edhe ma herë se kanë dohë dhe një darë, kështë di pashu kapën përqaf, aty nuk e bash përqafin, nuk e bash përqafin. Po bili isha një njësë. Se kjoj raport, Zoti Veseli e konfirmon ato që folën ma herët, pra që ju po më hëni s'ka debat, pra në Kosovë dhe djetë. Jo, s'po me hoj, ato në raportën mes tyre, cilë ato një futën mes. Disi pëndini e rritum prej këtyre dilemëm që pështrohen prej Zotin Thaçin për mundësine shkëmbimit teritorën, dhe nënën tjetër kemi një kryeministri cili konfirmon gjitha këto raportë tensionume me Zotin Thaçin për shkak ndarjes. Pra, përshka këtë ideve të ti, që stotë ndarë, për që të fletë kërëgjim, për që është një të gjithë. Në që se kemi, diçkan me zveti, ne nuk duhet të lidhë me qëndrimin cili është nacional. Ne jemi fazën ende fillestare të pozicionë. Kuvendi Republikës Kosovës do delë me platformën e vetë, e cila do tjetë për gjithë leadershipin e Kosovës në dialog. Aja që a kryesorë, që këtë raportet me qeverinë, dhe përshka këtë përbes nuk për duken. Jo, po flasë për mua, raport me mu. Ato që ka i kanë me zveti, mërë një dhe takoj të dhëtë këtë, ose sielin damas, ose pash, a dhe gjove kur tash këtë. Në fakt, këto
dialektet nuk na nuk prishin punë. Svedit kajt e kam atë Mitrovicës atë kajt, po. Jo, këtu s'është problem hiç. Problemi është Mitrovicë me prek në fakt Mitrovicën, nuk është problem me sill. Megjithëse Agim Bahtiri pat një plan se çfarë bëu Mitrovicës për bashkinë. Kryetari jam? Po, pat zia pat fakt një. Po e pash. Për bashkinë Mitrovicës. Çfarë do të thotë si ide? Është një bring e një qytetarit Mitrovicës, i cili është edhe kryetar, cilin e kemi të gjithë, na Mitrovicalit nuk e pranojmë darën e Mitrovicës, së fakt. Ok. Kështë, pamarësisht, si e kemi e reflektojmë në procesin e shpallës Kosovës shteti pavarë dhe sovran, dhe pakon e atisarit cili ka kryuar për hirë të integrimit të komunitetet tjera edhe Mitrovicën e Veriut. Por, Mitrovica është një për një. Okay. Për një, jo vëtëm për një Mitrovicasit, po besoj për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, po kjo nuk do të thotë se do të bëjmë hapat populizmit. Edhe okay. Hapat cilat provokojnë një situatë cilën e kryojnë tensione. Ka një qëndrim të kryeministit këto ditë, që nëse rëzohet kryeministi atër duhet rëzohet edhe kryetari parlamentit dhe presidentit, si reagim ndaj një deklaratë të zotit Thaçi, që ma heret, para disa ditësh në fakt tha që duhet matët nëse kjo qeveri e ka shumicën, dhe nëse nuk e ka shumicën dhe duhet të shikojmë për hapa tjerë se si do të veprojmë. Zotit Veseli, ka për folje në fakt ende se për mundësin e rëzimit qeverisë Haradinaj dhe ndryshimit, pra jo të shkohet drejt në zgjedhje, po të ndryshohet të jepet mandati dikujt tjetër. Që pra mandatar për formimin e qeverisë së re, a është të vërtet kjo, a ka diçka të vërtet në këtë histori? Nuk ka të vërtet, lejani të theksoj këtë. Unë si natyrë ndoshta në shpesh herë dhe kritika për faktin se nuk kam dëshirë të ekspozohen shumë dhe të jemi hiperaktiv në çështje cilat më duken në të rëndësie terciare, edhe pse e shumë politik nga njerë me të me shumë luën në rol pro forma se sa për mbajtja. Por aja cilën duhet të them, është kjo, në vendimarin time, o, nuk veprojnë bazë emosione, veprojnë bazë, jo vetëm sot, por që kur on jam veprime në levizion tonë komtare, janë vendime cilat qdojrë si nëjti marë në atë qka është interesi popullit tim. Ok, përshka kohës dhëtë të jesim pak më shpejt, dhëtë të jesim. Do t'jem shumë i drejt për drejt. Në su se ka diçka vendimare, nuk futem spekulime, i marë drejt për drejt. Edhe nuk i bëjmë bas paranteza ose në përmes kalkulime. Ashtu së kur e kom parë situatën cila nuk po levizë, kam biseduar 7-8 herë me e ish partnerin tim, Isa Mustafën, me cilin kam pasë raportet shkelqyshme, respektin shumë të madhë. Por, një moment se aktum, kër bashkësia ndërkëmtare nga kishtë e vend para një situate svide, edhe nuk ishte vendimare, kam biseduar 7-8 herë para prakisht kjo situata në cilën jemi, kryeministër, do të thotë, vendimarja ime është transparent. A mund t'i ndodhe një të gjopë edhe kryeministrit Haradinaj tash? One e mbështes kryeministrin Haradinaj, unë jam i knaqër me partneritetin cilë e kemi, kemi edhe svida, kemi edhe debate, ta keni parasysh, ju përmenë që vetëm debate cilë e kemi edhe debate në mes nishku nga njëherë, i kemi edhe fërkime tona në qështet cilat janë vendimare, cilat unë i konsiderojnë në rastet saktume, cilat duen me qenë ma dinamike, ose duen me qenë ma të kujdesme në veprime cilat i mërë qeveria Republikës Kosovës, ku shumicën e dikasterve pra, dhe partia demokratike. Ju përthoni që por, edhe më tej, synoni partneritet me kryeministin Haradinaj dhe nuk ka asgjë për të në spekulime, që mund të rëzohet qeveria kryeministit Haradinaj dhe të jepet mandati bie fjala LDK-s që bashkë me juve të bëni qeveri të. Janë spekulime të rësisht, ka vetëm një mundësi. Ky mandat qeveritar ku ne jemi partia shumic, jemi falenderuar ndaj qytetarëve tanë, do të shkon deri në fund, ose në qovë se unë dhe partneret e shohë momentin se o interesi qytetarëve, ulemi bashkarisht bisedojmë, s'ka mandat posë Ramush Haradinaj nga partia demokratike e Kosovës askush, t'jem shumë i qartë.
A më ndodhë ajo pra që ka thonë Zoti Thaqe, që t'i shojmë rrugë tjera. Po kur ka thonë Zoti Thaqe, se s'me dëgjoj sa... Jo, Zoti Thaqe ka thonë në Paris, saksisht në Paris, është qyri të në fakt, ka thonë duhet matët ke qeri nëse e ka shumicën. Nëse se ka shumicën, atëherë, si pa Zoti Thaqe, duhet shikohen rrugë tjera për ta gjetur një mandatar tjetër për formimin e qeverisë. Se duhet matët këtë pjesën e kom dëgju. E se duhet gjithë mandatar tjetë këta nuk e kam pasë këmë dëgjuar. Duhet gjithë rrugë tjera që nërkuptan një mandatar. Por presidenti i Republikës mund këtë informacionet e veta dhe përgjësin e vetë kushtetuse, si e mendon. Aje qëfarë të jemë me i sharë, drejtë për drejtë. Jo, a dhëtë bojë shqit ju pjesë e kësaj synimi pra për të arzur qeverinë dhe për të afutur LDK-në, faktë. Mduket... Si që duket që posynon presidenti. Edhe kjo pjeset me të sime, kur e thëmë njëherë, mendoj se nuk ka nevoj nga 50 herë ta flasë një të në qështje. Po në politikë nga njëherë, ndoshta duke pas parashysh se disa politikanë në vishë mësu me manipulu, e flasin nga dhe tërë se zbesojnë as vetë që ka thujnë. Unë e thash me herët, ka një mandatari cili është Ramush Sharadinaj, me cilin e kene marë bashkarisht vullnetin besimin e qytetarve. Edhe ka vetëm një moment, kur bëhemi bashkë, kur mandatari kërkon nga unë, që të kemi një situatë rrimë më ndërroj. Për ndryshe, nuk ka asë i alternativë. T'jem shumë i drejtë për drejtë, edhe nuk ka atë lojë eksperimentësht moralin të politikë. Ok. Nuk dhja isha i qartë. I qartë. Dialogu, është propozuar në fakt një rezolutë prej PSD-s, e cila ju ka ardhë juve edhe besoj më duket mërëna kësa jave do të hedhët për diskutim në kuvendin e Kosovës, një rezolut që ma shumë ne si mediume kemi interpretu në fakt një rezolut e cila bën PSD-n pjesë të negociatave. Që ka pam në atë rezolut ishte që duket që ka pas një dakordësim mes PSD-s edhe partive në pushtet për rezolutën dhe për formatin arshëm dialogut. Ajo që më intereson me ditë për jush është, a është e vërtet që PSD-ja do të bëhet pjesë e negociatave? Iniciativa e Partisë Social-Demokrate për një rezolut të përbashkë ka qenë digon para 3 mujve, 4 mujve. Nëso se referohemi, është e njëta për cilin ju për e referohemi tani, shumë ka të nxarë. Partnerët tanë, Shtetet Bashkuarat Amerikës dhe Bashkimi Evropian, ka disa muaj që në njërë insistuse, me takime, kanë shkuar edhe në shtepin, këne parasysh, poshtë në zyre tona, edhe në shtepin e liderit të Lidhës Demokratike të Kosovës, për të treguar nevojen imediate që Kosova të merë hapin, përfitojnë në aspektin arenës ndërkombëtare me qëndrimin e vetë pro dialogut. Jo me insistu asë një pozicion shëba, asë Bashkimi Evropian, kur nuk kanë kërkuar nga një, asë dare, asë korrigjim, asë një pozicion. Por bëni, serios, e meni përgjësit për shtetin e juaj në kuptimin e finalizimit marrëveshjes finale me Serbinë. Kjo ka qenë, ne nuk kemi arritur deri tani. Tani, ka një rezolut Kuvendi e Republikës Kosovës, cila është propozuar nga Partia Social-Demokrate. Kemi pasur edhe rezolutën e cila... A do të bështet një atë rezolut? Kemi pasë edhe rezolutën cila ka qenë e Lidhës Demokratike të Kosovës e Lëvizjes Vendosjes që e potencu të jo që meret mjërë eksplicite vetëm e presidentin. Se aty e ka gajlin. Se ka Kosovën, po presidentin. Por kjo PSD-s për ju pëlqenë ma shumë se... Tani, ne kemi shprehur gati shmerin tonë që ta përkram këtë rezolutë. Do ta përkram, okej. A do të bëhet PSD-ja pjesë e negociatave? Në momentin që finalizojmë një rezolutë, gjithsesi se do tjetë besoj edhe Lidha Demokratike e Kosovës, edhe vetë vendosja, edhe PSD-ja gjithë bashkë. Jo, LDK-ja dhe vendosja jenë qartësisht kunër për shkak ti pozicionit të Zotit Thaqe. Nuk e dim, ju po thoni, po mos foni në mentyre. Pak të asaj që kemi pa deri tash, për shkak se sigurisht partit din me ndru. Po dhe edhe për demarkacionin, ne arken kunder, po në fund e votum. Me si humbëm liberalizimin e vizav, si që po duket nga kja sot me hanë. A është hamënsim, a është informat, Zoti Veseli, që LDK-ja dhe mund të ndryshoj qëndrimi dhe të bëhet pjesë negociatave? Une besoj në racionalitet, pozit dhe opozit nuk e kanë me tapi vendin. Ne kemi përgjësit në darat, njëjtë, si e pozit, si e opozit. Partia Demokratike e Kosovë në 2006 ka qenë opozit, ka marë përgjësi negociata në bjenë. Tjetër situatë ka qenë, fakt,
Po ja ka pa erin Kosova, se u shpall shteti pastaj ma vonë pas atyre në Kosovë. Po, po ka qenë situatë tjetër dhe, kanë qenë shumë më, në fakt ajo bisedimet jenë, jenë bo mrena të zyres. Kanë qenë egot ma të vogla, ha? Dhe nuk, jo, nuk ka pas një presidenti cili ka folë dhe ka kazu se si të duket marveshja përfundimtore. Kjo në fakt i ka largu njerës prej, partit prej... Kush po të regonë si të duket marveshja përfundimtore? Zotë i thoqë. Ja, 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 ja. Zotë thoqë ka kuvendi, zdo vendim do të mirën kuvend. A do por e pretekstin për të manipuluar, jenë duke përdorë partitë opozitare, që ka dhe presidenti Thaçi. Po le qëndrojnë ata sa qëndrën presidenti Thaçi, ta shumë. Se që shkanë fillu me ndru menimet pej një anës tjetërën, nuk di ku kanë mundar. A do të ketë kuptim negociatat, pra delegacioni pa LDK-n, pa vetë vendosin, pra si parti gëzot më dha, dhe me PSD-n që mandatet i ka marrë në vetë vendosës, si ka verifikuar ndo një herë si të saj. Ju filluat spekulime e luftës politike në mes nesh tani. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shtëpia bardë, më falë, shtëpia bardë, State Departmenti, kanë qëndrim shumë qartë, mitësor, bëoni gati për finalin e madhe të dialogut. Bashkimet Evropian, Gjermonia, vendet e bashkimet Evropian, kanë një qëndrim, një kërkes urgjende, bëhën një gati për këtë proces. Për Gjermonia është edhe kundër ndamis. Mos u futë në spekulimet të mrençme. Gjermonia, kam qenë Berlin, kam takuar presidentin e shtetit, kryetarin e kuvendit, kryetarin Bundestagut, kam takuar zyren e kancelarit, kryetarin kryesore, pranë zyres kancelarës, kje parasysh, vetëm pak. Qëndrimi është shumë i qartë. Dialog duhet marrë, pjesë nuk ka kushtime, njëjtë të shtinit me qëndrimin Amerikan, mos spekulojnë. Aja qëfar po ndodhë, është befasi negative vetëm lidha demokratike Kosovës, e cila ma ti për problemet në brenda leadershipit vetë i ka, është tupi i shpërfaqë në qëndrimin për dialogun. Për ndryshë, asë gjë tjetër s'ka. Do të me jetës në fund, jemi disa qështje shpejt e shpejt. Filimisht, që shëpave takimin e presidentit me Putinin. Me që e patë në Paris, presidenti Thaçi. A jam, a ujtë e mirë, se mu si më keqit, diqka. Valere, presidenti i shtetit, ose Hashim Thaçi, ose i Jajaga, Dja, po Fatmir Sidia, me këta kohët reprezentant shtetin e pavarën së bra, nuk hupëm ne. Së hupëm? Nuk hupëm ne. Aja që a qënësore. Për neve djeli linë nga shtetet e bashkuara të Amerikës dhe vendet përëndibore. Pse takohemi? Po kjo a ka ma barë fri, se sa gjukosh një president shtetit të nëse po takosh. Po nesër, këta nuk do takohen me asë një vetëm. Ishte interesant. Këta në racista, këta vetëm takohen me patriota. Ishte interesant se takimi u shqitë si një ndryshimi qëndrimit kursit të Rusisë, në fakt, Rusia ishte në të njëtë atë pozicione. E ne që ka ndruam? Po në komunikatën që u tha, tha që Rusia e përkraj qdo zgjidhje që është pranueshme për Serbinë. Në fakt, 89-ës njëtë në thojnë. Po më të nuk ka pas në ndryshim të kursit. A më së dukë të ashimi si ke pro-Rus? Jo, po fakti që u taku në fakt, me të fakti si u taku është fakti, o fakti mirë për Kosovën, se presidenti i vendit... Po themi që e boni një akt të ratis, as një gjopë, po themi që ishte takim për që duhet më komentu në fakt. O, më e komentu duhet edhe shumë, se prapa atit mirë shkone dhe plëni i madhë. Shtu mërë mi patë poplit. Këtë javë e keni livdu shumë, zotin thot që në fakt edhe Dirama... Jo, se kom livduar për kundrasi... Edhe Dirama e lavdroj... Për mu ka veç një kundrështar, voqizit për i vjenë mërzi kur për e thëmë, kështë edhe në Serbi po sulmojnë shumë mediat po mësulmojnë, po është e vërtet kjo vetëm Serbia dhe Vučići me aleatet e vetë përfshirë edhe atë presidentës i votuti Putini por me e taku nesër e takoj ku do si edhe së frigona pëse e takoj aje që farë dua është e takoj si përbajsu si shtetit tim pabara së vran aje letë e mendonë që farë e donë. Okej, e fundit zëti Ramën Pej i sëllmojnë kejtë ata që sëllmojnë Zotin Thaçi, në fakt që shtu dukë që ajo që farë ndodhin pej edhe deklaratat e Zotit Thaçi e Zotit të Rama, të dukë që në fakt po të i kalon pak të cakun aj në raport me Kosovën?
Kryeministri i Republikës Shqipërisë... Për shkak se pojshojmë të tretë, në fakt, na në këtë studio shpesh i konsiderojmë si një zotin Vučić, Thaçin, Ramen, i në bërë gëgja, me që kështë në mëzvejti. Është konfigurimi cili për muaj pa zakon. Zotri Rama, o kryeministër i një shteti që për neve emocionet në Levizin, kër flasim për të, shtetin shqiptar, ne e respektojmë, ne kemi institucionet tonat pabara, kemi kryeministrin e Republikës Kosovës, e kemi presidentin, kuvendin ton, gjykimet cilat mund t'jene janë tërsisht individuale. Ato cilat i thot në relacione për individ, por qëndrimin i Zotit Rama, pse është pro Kosovës, edhe shpirtërisht, jeton me Kosovë, ta kini parësysh, si Zotri Rama, si Zotri Lulzim Basha, cilin e kam mik, ose si presidenti aktual, Zotri Ilir Mejta, një njeri me një kontribut tja zakonshëm për lirin dhe pavarësin e Kosovës. A me do që du të pas një ku fi idej ku shkojmë ne me qështjet mërënshme të Shqipëris. E, po më futëm që këma të zgudzojt. Dhe ata në qështjet tona. Pra, ja, atë së mu i futëm se po më futë në gjykim, onë jam politika, dhe pasaj po që se futëm, aja që au kryesor është si, onë e besoj si lidershipi Shqipëris, qovë Zotri Berisha, qovë Zotri Rama tani, mundohen gjdo vend ta promovojnë shtetin e pavarë së vranë të Kosovës, nga njerë nga dashnia e madhe mund të flasin të e konsideru vetën si Shqiptar, mund të flasin diçka cila në moment se aktu me dhe ma shumë mund të nabëndëm se hajrë, po jam i bindur si kur me qëllim të ketë se bëjnë. Okay. Zotri Veseli, falimderit që këtë qenë sonde në presenë. Falimderit ju. Shikus në rumë, kemi diskutu sonde me Zotin Kadri Veseli, kryetari parlamentit dhe kryetari PDK-s bashkëshije mnesën Roma. Notën e mirë.